Përshëndetje të dashur dëgjues dhe gjithë ju që po na ndihni përmes rrjeteve tona sociale. Mirë se erdhët në këtë program të veçantë, kushtuar takimeve të imzot Lucian Avgustinit, mbajtur kështu në Ferizaj, me 18 maj 2025. Në këtë takim përkujtuam në nderim 3 figura që kanë lënë gjurmë të thella në historinë shpirtërore dhe kombëtare të vendit tonë. Ilumi Don Shtjefën Kurti, Dom Gaspër Gjini dhe imzot Lucian Avgustini. E për të reflektuar mbi jetën, martirizimin dhe shërbimin baritor të tyre, sot kemi kënaqësinë të bisedojmë me Dom Lush Gjergjin. Dom Lush, mirë se erdhe, faleminderit që po ndoan kohën për të reflektuar dhe për të na treguar edhe neve më shumë dhe gjithë atyre që po na ndjekin për këta 3 martir. Faleminderit shumë sepse memoria perditur, humbët kujtimi apo kujtesa dhe bota e sotme e ka një ritëm të përshpejtuar të ngjarjeve. Për një ditë edhe mrekullia edhe diçka e rëndësishme të nesërmit harrohet ose qitet anësh, njerëzit kanë një ritëm frenetik të jetës, të punës, s'kan kohë të merren as me vetveten, as me të tjerët, dhe kjo është një lloj alienacioni, ikje prej vetvetes dhe të vërtetës. E vërteta është këtë tjetër, që njeriu i sotëm ka frikë të ballafaqohet me vetveten, ka frikë të ballafaqohet me historinë. Mos të harrojmë kur thënien e bukur dhe domethënëse pa histori s'ka as ardhmëri. Prandaj nuk ka jetë. Në Lush, ne kemi dëshirë dhe lutemi me të pas gjatë që me na rikujtu vazhdimisht që me të vërtet nuk duhet asnjëherë në asnjë formë me harru. Po si e kemi Don Lushin këto ditë pranvere? Mirë, mundohem të baj punën dhe shërbimin tim meshtarak në shejtërorën Zoja Cërnagore në Letnicë bashkë me vllaun Dom Nuhe Gjergji, i cili pas 27 viteve të shërbimit në misionin ton Zoja Pajtore Shqiptare në afërsi të Detroitit është kthyer edhe shkaku i moshës dhe shkaku i smundjes. Aty e kam gjetur edhe vllaun tjetër, Don Aleksandër Kolën, pra kemi qenë të njëjtën ditë të shuguruar për meshtar, të njëjtën ditë nesmit e kemi pas edhe meshën e parë. Para 2 viteve e kemi pasur 50 vjetorin e meshtarisë, pra janë shumë gjana që na lidhin dhe na bashkojnë, dhe çka është befasia ime, unë kam menduar se po dalë sipas dëshirës dhe vullnetës së Zotit të shprehur nëpërmes i peshqit tonë imzot Do Gjergjit me një vend më të qetë. Por ta them të vërtetën, është një befasi me një mënyrë dhe këndshme se në Letnicë vinë vizitor, shtegtar, të përshpirtshmit të Zojës, njerëz me hallet e ndryshme që kërkojnë në rënd të parë prej Zotit me ndërmjetësien e Zojës bekume, ndihmën dhe përkrahjen për të zgjedhur hallet e ndryshme, por kanë dëshirë të takohen edhe me kishën katolike edhe me meshtarin. Kështu që një kohë të madhe të ditës e kalojnë në kishë apo rreth kishës që ta shohin se ata nuk kanë ardhur me një vend ku është vetëm kisha, ku është truporia e Zojës Cërnagore, ku janë edhe shenje tjera të historisë, ku është truporia e shtatoria e Nanës Tereze, e të lumit Don Anton Mozajt, e tjera, por këtu ka njerëz të kushtuar Zotit, kishës dhe popullit, këtu jemi ne në shërbim të tyre. Dom Lush, ne do të flasim rreth lumit Dom Shtjefën Kurtit, martiris i vërtetës dhe i ndërgjegjes. Kush ishte në të vërtetë Dom Shtjefën Kurti? Si mund ta përmbledhim figurën e tij në dritën e jetës baritore dhe martirizimit të tij? Don Shtjefën Kurti është me prejardhje prej Ferizajit. Familja Kurti ishte një familje e njohur. Unë 18 vitet e para të shërbimit meshtarak i kam kaluar në Ferizaj dhe aty kam pasur mundësi që ta njoh këtë familje të madhe, bujare, mikpritse dhe shumë domethënëse për krejt qytetin.
Don Stefan Kurti dallohet përpas se e mori rrugën e shërbimit meshtarak dhe ishte një kohë edhe në shërbim në Ferizaj, e sidomos ishte familjetari i parë në Novosel të Gjakovës. Ajo çka e karakterizon atë me dy bashkëvëllezërit e tij që ishin përpilusit e memorandumit e famshëm të vitit 1930, e cila mbetet ende enigmatike, si kanë mri ata t'i kenë gjitha ato të dhëna dhe të paraqesin. Është dokumenti i parë që u paraqit në selien e Kombeve të Bashkuara në Zhenevë dhe pastaj kaloi në Kombet e Bashkuara. Dhe aty përshkruhet në hollësi trysnia e ndryshme që i ndodh të popullit tonë, jo vetëm elementit shqiptar katolik, por elementit shqiptar në tërësi. Prandaj përndjekja, trysnia, martirizimi ishte në rënd të parë kombëtar. Kuptohet dyfish edhe më i egër edhe për kombëtarën edhe shqiptarën tonë, që do me thanë për katoliket tanë, se i kishin fajin e trefisht. Janë gjallë, janë shqiptar dhe janë katolik. Prandaj si të tillë. Ky karakterizohet se shkoi në Beograd për të kërkuar ndihmë prej përfaqësisë diplomatike nunciaturës apostolike, e cila ishte pranë mbretërisë serbokroato-slovene në Beograd. Ata i thanë, ne s'mund të ndihmojmë, s'bajmë asgjë. Atëherë, me një tren të mallrave, në barkun e lopëve, apo të kuajve, apo të çfarëdo kafshëve tjera, ata u strehuan prej Beogradit deri në Ferizaj, e në Ferizaj e morën rrugën e shpërnguljes, rrugën e shtektimit, shkuan në Shqipëri për t'i ikur për ndjekjes, por Zoti deshte që Don Stefan Kurti t'jetë martir, dhe atje në vitin 1971 një spione në kampin e përqendrimit dhe në burg i tha Don Stefan, ma ka fali Zoti fëmijën, unë jam katolike edhe dua që të ma pakzoni. Don Stefan i tha, mund të pakzosh ti, pakzimi nuk është i rezervuar vetëm për meshtar, po mund të banë pakzimin kushdo. Jo, unë dua që ti. Ajo ishte një kurth për të thënë se ai edhe në burg nuk është mësuar, s'ka ardhë në veti, në thojza, dhe pa kur fargjygji u dënua me vdekje. Me kujtohet si sot isha student i vitit 2 të teologjisë në Rom, dhe Angelo Montanati më kujtohet edhe sot, kryeredaktori i Familja Kristiana, që ishte dhe është edhe sot javorja më e madhe katolike në Itali. Ai atëherë masolli Corriere della Sera dhe sot e ruaj, ku shkruan il prete albanese fucilato perché ha battezzato un bambino. Prifti shqiptar është i pushkatuar sepse e ka pakzuar një fëmijë. Dhe kjo më përcolli gjatë gjithë jetës sime, dhe dëshira ishte që përse afërmi ta njoh, unë jam munduar edhe të shkruaj diçka për te, edhe t'ia afroj publikut ton, por mbi të gjitha është martir i të vërtetës, martir i lirijës, martir i demokracijës, e mbi të gjitha martir i fesë dhe i dashurisë, sepse ai misionin e vet e kreu edhe në burg dhe e pagojti edhe me gjak e me jetë. Don losh ju e cekët që Don Stefani mbahet mend për një akt jashtëzakonshëm, pra pagzimin e fshet një fëmije që ka qodhe në dënim me vdekje. Po çka do të thotë ky akt për lirinë e ndërgjegjes edhe për përkushtimin ndaj sakramenteve në kohën e shtypjes? Gjithsesi, meshtari është meshtar kudo dhe misioni i tij është të jetë në shërbim të Zotit, të kishës dhe të njeriut dhe ta kryejë misionin e vet. Ai jo vetëm me ujin e pagzimit e me shpirtin shajt,
për me një mënyrë edhe me gjakun e vetë e lau dhe e pakzoj atë fëmi. Unë nuk di ku është, kush është ai, duhet të jetë gjallë, sepse për 70 ishit nuk kanë kaluar shumë vite, por nuk e di, a e din ai historien e pakzimit të ti apo të saj, se nuk dihet as gjinia e fëmijët, s'paku askund nuk është cekur, për është cek fakti se ai edhe në rrezikim të jetës e kreu misionin apo detyrën e tij mështarake. Prandaj ishte një dëshmi e fuqishme, të cilën Kisha Katolike e vlerësoi, krye me ta shtendjerin Papën Franceskun, i cili në Tiranë i shpalli të lumë, ndërta ishte edhe Don Shtefan Kurti. Ju e përmendete dhe memorandumin. Realisht këtë vit përkujtojmë 95 vjetorin e memorandumit të tij. Çfarë do të thënie ka ky dokument për Kishën, për shoqërinë shqiptare në kohën e komunizmit? Një rëndësi shumë të madhe, sepse në përmes këtij memorandumi ne mund të shohim edhe të mësojmë gjendjen reale të cilën ishte populli shqiptar. Atëherë ishim të kufizuar, të robëruar, të kërcënuar, ishim një popull kosur, me thanë me shprehjen popullore, s'kishim kurfar të drejte, nuk na pranohej identiteti dhe personaliteti ynë, dëshironin prej nesh ta krijojnë një popull amorf, një popull mas, një popull turm, një popull grumbull, i cili s'ka identitet dhe personalitet, pra s'ka as kokë, as bosht korrizor. Do mblosh të flasim edhe rreth Dom Gaspërgjinit, ndryshe dëshmitari heshtur i dashurisë baritore. Cili është kontributi më i madh i Dom Gaspërgjinit në jetën kishtare në Kosovë, edhe veçanërisht në Firizaj? Don Gasperin e kam njohur personalisht dhe jam shoqëruar me te. Mund të them se Don Gasperi ishte meshtari i parë i cili në Binç, në festën e Shnanout, thuja se pjesën ndërmuese të pretkut ja kushtoi jo Shnanout për nanës Tereze, dhe tha, një bi, një motër, një nanë, që është Gonxhi Bojaxhiu, tash nana Tereze, në Indinë e larg ban mrekulli. Dhe mrekullia quhet shërbimi dhe dashuria e krishterë për të gjithë, pa kurfar dallimi dhe përjashtimi. Dom Gasperin e dallojnë shumë virtyte. Në rend të parë është historiani numër 1 i Kishës Katolike, jo vetëm në Kosovë, por në popullin shqiptar. Me librin e tij i peshqvia shkrup prizren në përshekuj, ai e ka bën një monografi e cila është vlerësuar edhe prej akademive të ndryshme cilave ju kemi dërguar, deri edhe Akademia e Beogradit, e Zagrebit, e Sarajevës, e Ljubljanës, ata kanë mbetur të mahnitur, si është e mundshme një njeri t'i mbledh gjitha ato dhana dhe ta bajnë një histori thujase 2000 vjeçare. Ka qenë një njeri një shumë i vëmendshëm, shumë i kujdesshëm, shumë i matur në vlerësime, ka qenë bleta e cila ka mbledh gjithkund nektarin më të bukurin e më të mirin që e ka gjetë në për arkive, në për biblioteka, në për libraria të ndryshme, dhe vetëm aparati shkencor i librit meriton një merit jashtëzakonshme, mos të flasim për përmbajtjen. Aty i gjajmë rrënjet ilire, arbrore dhe shqiptare. Aty e gjajmë vazhdimësien, ato hallkat të cilat u kputën nga robëria romake, pastaj nga shpërngulja dhe ardhja e botës slave, nga robëria 5 shekullore turko-otomane, nga robëria thujase 1 shekullore e komunizmit dhe ateizmit, nga coptimi i popullit e i tokave shqiptare, ne praktikisht e kishim lëmshëm në dorë, thënë figurativisht, por si a gjajshmi fijen. Prandaj, s'kena ditë as kush jemi,
as për nga jemi, as pse jemi këto, as kur jemi bate krishten, gjitha këto në mënyrë mjeshtërore me argumente shumë të fuqishme, historike, arkeologjike, të historisë kishtare dhe profane, Dr. Don Gaspar Gjini i ka përpiluar në mënyrë të mrekullueshme. Aty, në librin e tij, s'ke çka të shtosh ose s'ke çka të hjeksh. Asnjë presje, asnjë pikë nuk është e tepërt ose nuk është e mangët, sepse natyra e tij, hiri i Zotit që i ka udhëhequr, kujdesi dhe dashuria që e kishte për Zotin, për kishën, sidomos për popullin ton, ka bërë që kjo kryevepër e tij do të mbesë në historinë e popullit shqiptar, sa të ketë shqiptar katolik, emri i tij do të jetë i shkruar në mendjen dhe zemrën e njerëzve. Mos harrojmë se Don Gaspari ishte jurist, prandaj ishte edhe kryetari i gjyqit kishtar dhe shumë çështje i të cilat kanë qenë edhe të koklavituna dhe të vështira i ka shtjelluar dhe i ka zgjedhur në mënyrë mjeshtërore. Ishte edhe prift shumë i kujdesshëm. Ai natën nuk ka fjetë më tepër se 2-3 orë, më kujtohen shumë takime, një ndër to tha, është koha të thojmë edhe të vdekurni çonu prej vorreve e na ndihmoni ta ndriçojmë historinë tonë. Dhe po më thot mua isha në zarafillën e shërbimit tim meshtarak, vetëm vazhdo, mos u nal, kanë me të gjujt, kanë me të kritikue, kanë me të sulmue, kanë me bashmosin, por ti krye veprën e Zotit. E vepra e Zotit është shkrimi, është urata, është përkushtimi. Don Gaspari përpas krejt kësaj i ka shkruar edhe thermia historike, të cilat i ndërpreu smundja dhe vdekja e tij, në cilin na ka dhënë shumë elemente, por mos të harrojmë se libri i tij Shujta shpirtërore ka rrinë deri 90 ribotime gjithkund në trojet shqiptare, ku janë përmbledh të vërtetat e fesë, sakramentet, urat themelore dhe shpjegimet e ndryshme. Prandaj me një fjalë, Don Gaspari ynë ishte një meshtar i gjithë anshëm, një meshtar i dashuruar në Krishtin, në kishën dhe në popullin e vet. Domlosh, e si ta përqojmë trashëgimin e tij tek brezi i ri i meshtarëve dhe i besimtarëve? Po duhet të flasim, sa më tepër unë thash memoria perditu, po na humb kujtimi apo kujtesa, sepse për shpejtimi për të cilin fola në fillim është një element që shkatërron çdo gjë. Materializmi, konsumizmi, hedonizmi, relativizmi dhe ateizmi praktik janë 5 diktatorët e ditëve tona, të cilët nuk lanë asgjë të rritet dhe të zhvillohet as në mendjen, as në zemrën e njeriut. Prandaj të rritet, të rejat duhet të ulen, duhet të lexojnë, duhet të meditojnë atë që ka lexojnë. Nuk është ky roman që e kalon një faqe, 2 faqe, ke lexu diçka, ke përjetue e len. Jo, libri duhet të jetë në dorë, e sidomos në zemrën e të rive dhe të rejave tona, nëse dëshirojmë një formim dhe informim të saktë. Domlosh, do të flasim edhe rreth Imzot Lucian Augustinit, i peshqvi dialogut edhe i shpirtit ri. Imzot Luciani u bën një figurë shumë e dashur në barë Kosovën. Çka e bënte shërbesin e tij të veçantë dhe kaq të frytshme për kishën tonë? Don Luciani unë e kam quajt drejton dhe vetëm se nuk e kam pagzuar, e kam përcjell në jetën e tij, në të rrëfimi dhe kungimi i parë të kryesmimi, e kam përcjellur në seminar, e kam përcjellur në studimet filozofiko-teologjike, ja kam përgatitur shugurimin dhe meshën e parë së bashku me i peshqvin e sotëm Imzot Dolgjergjin. Ai ka qenë një njeri i ëmbël, një njeri i butë, një njeri i dashur, një njeri i komunikimit. Këto ditë më ka shkruar një mik dhe dashamir prej Italijes, i cili e kishte pas se ka ndodh ky simpozium
dhe është përmen emri s'di sa ka mujt të kuptojnë emri i Lucian Augustinit, e atëhere më shkruan dhe më thot, në mendjen dhe në zemrën time e kam buzëqeshjen e Don Lucianit, i mëzot Lucianit, sepse ai me mirësien e vetë, me dashurien e vetë, me gatishmerien për të takuar çdo kënd, për t'ja thënë një fjalë të mirë apo për t'a bërë një vepër të mirë, i përfiton të gjithë. Prandaj Imzot Luciani ishte një figurë për cilit kemi pritur shumë, por deshti Zoti në moshën 53 vjeçare të ndahet për kësaj jete, por nga amshimi sigurisht na përcjell dhe lutet dhe ndërmjetëson për ne. Atë e ka karakterizuar një jetë e shembullore, e virtytshme, e meshtarit të mirë, një jetë e pendës, gjithmonë 5 minuta të lirë kur i kishte i kthehej librit dhe shkrimit, ishte konferencier i shkëlqyshëm, fliste rrjedhshëm dhe bukur, ishte një predikatar me famë, sepse të vërtetat e fesë i fliste me aq vrull, me aq vullnet, sa që njerëzit thonin kur e ndëgjojmë dritonin, Don Lucianin, duket se e dëgjojmë vetë Jezu Krishtin. Dua e kam dëgju dhe e kam lexu në fakt që kur e kanë pyet Don Lucian Augustinin se çka do të bësh kur të rritesh, ai ka thënë dua të bëhem Don Lush. Po, ashtu ishte. Unë pa ta shkuar në familjen e tij, ishte një familje e madhe e gjinit edhe dadës nanës e tij që i kem pas të familjes son, edhe i thash e kreve të vjeçaren, a don me vazhdue se babën e kishte bukpjeks, prandaj ishte rreziku që të mirë edhe ai me zanatin e babës, edhe prita një përgjigje, tha, jo, tha, unë do të vazhdoj. E qka do të vazhdosh, qka do të bëhash ti, ku do të vazhdosh? U skuq, u mërdhez, u nal pak dhe më tha, do të bëhem Don Lush. Atëherë, unë për ta qetësuar atë, për të krijuar një atmosferë, thash, jo shpirt, ti nuk bash Don Lush, po ti bash Don Lucian, ose driton si të kam quajt unë, dhe ky takim bëri që ai përfundimisht të vendosej për jetën dhe shërbimin meshtarak. Zbashku edhe me i peshvin ton, i cili shpeshherë thot se thirrjen e ka kuptohet prej Zotit, por nëpërmes meje që isha në atë kohë në shërbim në Ferizaj. Don Lush, takimet që mbajnë emrin e tij po organizohen tashmë si një traditë në qytetin e Ferizajt. Si ishin jo këto takime në funksionin e kujtesës dhe të ripërtritjes shpirtërore në famulli? Është shumë mirë që edhe Kisha Katolike dhe famullia e Engjëllit Rojës, por edhe i Peshkvia Prizren Prishtinë e kanë ndërmarrë këtë hap që ti ngjallmi ose ti mbajmë gjallë, se ata janë gjallë të Zoti, këto figura të rëndësishme, jo vetëm për Ferizajin ton, jo vetëm për Kosovën ton, por për mbar popullin shqiptar dhe më gjerë, po të kishin pasur popull tjerë, figura të tilla emblematike, do të banin shumë më tepër se sa bëjmë ne. Erdhi koha që t'i kthehemi vetvetes dhe të vërtetës. Dhe kjo është një domosdoshmëri, secili duhet të ballafaqohet me vetveten dhe me të vërtetën, me të kaluarën e cila i ka rrajt tona ilire, arbrore dhe shqiptare, të krishterë dhe të cilat ndal nga dal gufojnë e dalin në sipërfaqe. Prandaj këto takime janë shumë të rëndësishme në aspektin kulturor, në aspektin kombëtar dhe në aspektin shpirtëror. Vjen keq që një figurë e katërta që është një ferizajës i njohur, Monsignor apo i mëzot Nikol Mini, edhe ai është vej Ferizajt, është rritë si jetim, pa nanë, pa babë, e ka marrë një familje dhe e ka rritë, e ka edukuar që mos të hynë. Por dal nga dal, si vjetë e kemi banë vetëm një trase, i kemi gjetë vetëm 3 emra dhe 3 figurë, por
në takimet e ardhshme, sigurisht se përpos tyre do të vinë në rend edhe figura tjera. Në rend të parë im zot Nikol Mini, i cili ka qenë një figurë tash mund të themi legjendare, i cili ka ndërtuar kishën e parë në vitin 1956 në Velezh, i cili vitet të tëra ka qenë famullitar në katedralën Zoja Ndihmëtare në Prizren, i cili është nismitari edhe i shtypit katolik nëpërmes dritës përpara në ciklësil Zani i Zojës Sërnagore e kështu me radhë. Prandaj kemi çka të kujtojmë dhe kemi çka t'ja ofrojmë edhe vetvetes edhe njëri tjetrit. Dëmlosh, çka i bashkon këto tri figura, Dom Shtjefnin, Dom Gasprin edhe Imzot Lucianin, vizionin e tyre për kishën, kombin edhe për njeriun? E përbashkëta e tyre është se janë tre njerëz të përkushtuar. Janë tre njerëz, tri figura, një është i lumë, tjetri është i peshë, tjetri është meshtar, pra i kemi tri nivele. E përbashkëta është se janë shqiptar, jo vetëm deklarativisht me rrejt gjokë se me thanë jam shqiptar, por janë shqiptar me krejt qenin e tyre dhe për shqiptarizëm kanë shkri edhe atomin e fundit të jetës së tyre. Janë të krishterë, të cilët janë munduar jo vetëm të besojnë, por të jetojnë ashtu siç besojnë dhe atë çka besojnë e jetojnë ta dëshmojnë. Prandaj janë dëshmitar. Don Ilumi, Don Shtjefn Kurti është edhe martir. Prandaj i njohur prej kishës katolike, jo vetëm për kishën katolike në popullin shqiptar, por në botën mbar. Pra të përbashtën e kanë përkushtimin, fen, shpresën dhe dashurien, atë dhe dashurien për çdo njeri, duke lënë gjurma të pashlyeshme në ndërgjegjen dhe në shpirtin e çdo shqiptari. Dëmlosh, si mund të frymëzohemi sot nga jeta e tyre për të ndërtuar një kishë më gjallë, më shërbyese, më afër të varfërve edhe më besnik ndaj Ungjillit? Po duhet të jemi besnik, të kthehemi vetvetes dhe të vërtetës, si thash, duhet të jemi sa më besnik asaj çka është Jezu Krishti, themeluesi i kishës katolike dhe shpëtimtari apo shëlbuesi ynë. E kjo do me thanë besnikëria e dypisht ndaj Zotit, kishës dhe popullit dhe ndaj vlerave dhe virtyteve ilire, arbrore dhe shqiptare. Mos ta humbin kur zinxhirin që na lidh me të kaluarën tonë, të jetojmë me të kaluarën për të tashmen dhe në përgatitje të një ardhmës sa më të mirë. Si do të thoshte shënana jon Tereze, e djeshmja ka kaluar, e nesërmja s'ka ardhë ende, prandaj e kemi vetëm një sot. E sot është dita e hirit, sot është dita e kthimit, sot është dita e mirësisë dhe dashurisë, sot është dita e faljes, sot është dita në të cilën ne si shqiptar dhe si të krishterë, si katolik, duhet ta dëshmojmë se jemi zemra dhe shpirti i këtij populli. Nëse do të kishte një mesazh që këta tre dëshmitar do të na thoshin sot, cili do të ishte ai sipas jush? Mendoj se mesazhi është gjithmonë dashuria. Dua në Zotin me krejt qenien e juaj dhe Zoti ka dashur ne të jemi shqiptar, prandaj me dashurinë e Zotit ta duam popullin ton, ta duam njëri tjetrin dhe ta duam të mirën, të drejtën, të vërtetën mbi të gjitha jetën dhe dashurinë. Ti gëzohemi të mirës së përbashkët, se e mira është vetëm një dhe është e përbashkët. Atëherë për gjithë juve që po na ndiqni, ne kështu erdhëm edhe në fund, po krejt për fund do doja diçka nga Domlushi. Do të thoja që këto tri figura me emocionojnë, shpirtërisht dhe kulturalisht, dhe me bajnë të ndihem i vogël, të ndihem bubrec në krahasim me ta, por ta falenderoj Zotin që na i ka dhuruar dhe që janë të gjallë jo vetëm në kujtimin ton dhe në emisionet tona, por janë të gjallë para Zotit dhe ndërmjetësojnë për ne
e për të ardhmen tonë. Të mblosh, shumë faleminderit për kohën, për gjithë shqiptarët ti do mblush i madh edhe të falenderojmë pafund për gjitha informacionet që ndonë edhe që nuk heziton asnjëherë që me qenë sa më afër me informacione ndaj nesh. Me shumë kënaqësi dhe me shumë përkushtim dhe dashuri. Atëherë të dashur dëgjues, sot në këtë program të veçantë kemi kujtuar 3 figura të ndritura të kishës sonë që i lidh qyteti i Ferizajt, por edhe martirizimi, përkushtimi dhe dashuria e tyre për Zotin dhe për popullin shqiptar. I lumi Dom Shtjefën Kurti, martiri i pagëzimit dhe i ndërgjegjës së lirë, Dom Gas Përgjini, prift i heshtur por i palodhur në shërbim, dhe Imzot Lucian Avgustini, bariu i dialogut dhe i shpresës. Takimet e Imzot Lucian Avgustinit, të mbajtura pra këtë maj në Ferizaj, na kujtojnë se e kaluara jon është mbjell me dëshmi të besimit përmes njerëzve që nuk kanë heshtur përballë padrejtisë dhe nuk janë dorëzuar përballë frikës. Le të lutemi edhe që ndërmjetësimi i tyre të na ndihmojë që të ecim me guxim në udhën e shenjtërisë dhe të shërbimit të sinqertë. Zoti ju bekofsh gjithëve dhe faleminderit që qëndruat me ne.